Kafeja është një substancë alkaloide që nxirret nga kokrat e kafes dhe gjethet e çajit. Konsiderohet si stimulues që ka ndikim në sistemin nervor qendror, siç është truri. Efektet e kafeinës janë të shumëfishta, duke nisur me gjallërinë mendore, duke e bërë njeriu më vigjilent, aktiv dhe më të përqendruar. Nga ana tjetër, kafeja ka një efekt diuretik, që do të thotë se ndihmon nxjerrjen e lëngjeve jashtë organizmit. Kafeja me kafein nuk i nënshtrohet një proces i prodhimi shumë të sofistikuar siç ndodh me kafen dekafeinato. Kjo e fundit i nënshtrohet një procesi të quajtur dekafeinim, që në thelb ka të bëjë me heqjen e kafeinës. Por për arsye sigurie dhe efekte të padëshiruara, prodhuesit e kafes zgjodhën një metodë të sigurt për heqjen e kafeinës. Kjo metodë njihet ndryshe si filtrim. Kokrat e kafes zhyten ujë. Më pas, uji që përmban kafeinën bashkë me substancat e tjera të lëshuara nga kokrat filtrohet nëpërmjet përdorimit të qymyrit të drurit. Uji i filtruar kthehet sërish te kokrat e kafes, të cilat më pas thahen duke marrë së bashku aromën e përqendruar në ujë. Kafeina e nxjerr gjatë filtrimit shitet tek prodhuesit e lëngjeve të gazuara. Kafeja me kafein ka një shije dhe aromë superiore në krahasim me kafen dekafeinato. Besohet se efektet e padëshiruara të kafes, siç janë nervozizmi dhe rrahjet e shpejta të zemrës, nuk shmangen plotësisht, edhe nëse pini kafe dekafeinato.